E fillojmë zoti Basha, pse nuk ka përgjegjës për, le të themi, për skandalin e tenderit? U bën 6 javë që banorët protestojnë për të mbrojtur shtëpitë e tyre. U bën 2 javë që është zbuluar se ashtu, siç denoncuam ne prej ditës së parë, ky nuk është një projekt zhvillimi, por një projekt vjedhje. Në këtë projekt vjedhje është përfshirë drejt për drejt Edi Rama. Dhe kjo është një nga arsyet kryesore pse nuk ka përgjigje. Afrimqendro është masha e Edi Ramës. Dhe përmes tij është zbuluar një aferë ndërkombëtare pastrimit parave të pista me hapjen e kompanisë në Shtetet Bashkuara të Amerikës në falsifikim të letrave zyrtare. Nuk ka përgjigje sepse Edi Rama, që është ideatori, planifikuesi dhe përfituesi i vjedhjes tek Unaza, kontrollon totalisht prokurorinë. Pra ka rënë drejtësia. Banorët e dinë këtë, por banorët kanë vazhduar të qëndrojnë edhe në ditët e tyre më të vështira, dhe ne kemi qëndruar krah tyre. Edhe kur u shtruan dhunë, ne ishim këtu me ta dhe i sprapsëm. I sprapsëm dhe qëndresa tyre bashkuar në zorit vërtetën pa. Sot e gjithë Shqipëria është ngritur në protest. Protestat nga ajo më madhashtoria, kryengritja studentore, dhe protestat e Unazës, protestat e teatri, protestat e biznesit vogël për çlimin e naftës dhe të energjisë, janë shenja më e qartë e gjendjes së emergjencës kombëtare ku ndodhet vendi. Sot banorët e Unazës kanë protestuar bashkë me studentët. Ka 2 ditë që studentët i bëjnë thirrje qytetarëve të u bashkohen. Ndaj këtu nga Unaza Re dua t'i bëj thirrje të gjithë qytetarëve shqiptarë, të gjithë mbështetësve të opozitës, të Partisë Demokratike, të partive tjera opozitare, të dalin masivisht në mbështetje të protestës të studentëve. Edi Rama po luan me shëndetin e tyre, po luan me nervat e tyre në këtë kohë të ftohtë, po luan me fatin e tyre. Mos t'i lëm fëmijët tanë vetëm, mos t'i lëm studentët vetëm. Ftesa e tyre është e sinqertë, ndaj dhe unë sot dua që t'i drejtoj një ftesë gjithë qytetarëve të bashkohen me protestën e studentëve. Ne, Partia Demokratike, mbështesim plotësisht 8 pikat e tyre dhe kërkojmë realizimin e tyre. Ndërkohë, vetë Partia Demokratike ka 3 vite që kërkon shfuqizimin e ligjit për arsimin e lartë, i cili është burimi i krizës dhe degenerimit të arsimit. Natyrisht ky ligj nuk është në vetvete e keqja e vetme e Shqipërisë. Janë ata që aprovuan këtë ligj për të vjedhur dhe zhvatur xhepat e prindërve të studentëve, sepse nga njëra anë shqiptarët paguajnë taksa, po me këto taksa me që të bëhen konviktet, me që të bëhen bibliotekat, me që të bëhen auditorët, me që të financohet cilësia mësimdhënies, financohen fasadat e luksit, financohen zyrat e ministres, financohet kryeministria. Vetëm aq para sa ka hedhur Edi Rama te kryeministria dhe te godina e Lindita Nikollës do të mjaftonin për të financuar shumë shkolla, auditore, biblioteka e tjerë. Por financon më shumë për luksin e vetë, se sa që financon për shkollat dhe kopshtet e shqiptarëve. Vetëm kolltuqet e Edi Ramës dhe Lindita Nikollit bëjnë më shumë se sa pajisjet e domosdoshme për konviktet e studentëve. Pra ftesa ime sot nga Unaza është ndaj çdo shqiptari, ndaj çdo shqiptare, në veçanti ndaj prindërve të studentëve, t'ju bashkohemi masivisht protestës tyre. T'ju bashkohemi për t'i treguar sparja atyre dhe s'dyti Edi Ramës se nuk i lëm vetëm, se s'bashku me ata jemi më të fortë se sa tinzia, makutëria dhe propaganda e tij mashtruese. Kjo është ftesa që kam sot nga Unaza Re, bashkë me përshëndetjen për banorët e Unazës Re, që pavarësisht prej hallave të tyre që s'kan mbaruar, jo vetëm që kanë qëndruar e vazhdojnë të qëndrojnë ditë për ditë këtu, po janë bashkuar edhe protestës studentëve. Është koha që gjithë shqiptarët ta bëjnë këtë. Zoti Basha, përveç deklarimeve dhe prezencës tuaj në protestën e banorëve të Unazës së Re, dhe pas këtij skandali, a ka nisur Partia Demokratike një padi në prokurori për gjithë këto skandale, apo jeni më thjesht në kuadrin e pjesëmarrjes në protestë? Partia Demokratike ka ndihmuar kërkesa banorëve, ka qenë që ne t'i ndihmonim, por padin që ata kanë çuar në prokurori. Pra, ka një padi në prokurori. Dhe padyshim Partia Demokratike me ekspertët e saj ka ndihmuar banorët në këtë padi. Por Partia Demokratike ka paralajmëruar që prej vitit kaluar, po mbushet një vit, nesër mbushet një vit, se vendosja Arta Markus në krye të prokurorisë nga Edi Rama u bë pikërisht që të mbulojë afera të tilla korruptive. E kuptoni çfarë ka ndodhur apo?
ka vendosur një garanci që të vjedh sa të mundet pa i hyrë gjem në këmbë. Por planin ja kanë prishur studentët, planin ja kanë prishur banorët e Unazës Re, ja kanë prishur Rehatin, ndaj është vërsulur me propagandë, me shpifje, me mashtrime, me përçarje, me abuzime, me sjelljen e një hajduti psiqik që do me çdo kusht të mbuloj vjedhjen e tij, por nuk ka për të dalë dot. A ka projekte të tjera që Partia Demokratike po denoncon ndaj kreut të qeverisë, përveç projekte të tjera që janë korruptive në gjykimin tuaj dhe janë drejtuar drejt? Çdo projekt i agjencisë i autoritetit rrugor shqiptar që nga emrimi Afrim Qendros komandohet drejt për drejt nga Edi Rama. Shikoni çfarë ndodh. Të gjitha tendrat fitohen në kushte dyshimta, afër çmimit çmimit tavan, pra preventivit të plot të projektit. Në shumicën e rasteve me konkurrencë falso si këtu, pra me kompani që futen po njëra tërhiqet për të lejuar që ta marrë ajo që ka caktuar Edi Rama, dhe ndërkohë Edi Rama ka përfshirë ARSH-n dhe gjithë institucionet shtetërore në skemën më të madhe korruptive në Ballkan, të ashtu quajturin projekti 1 miliard euro të PPP-ve që ka shkuar deri tani në 2.2 miliard euro. Kjo është një skemë e hapur vjedhje. Edi Rama me 5 oligark po vjedhin paratë e taksave të shqiptarëve, ndërsa këtu tek Unaza Re ka dhe një aferë tjetër, të cilën ne po merremi me shqyrtimin e dokumentave dhe gjetjen e dokumentave, që tregojnë se i gjithë plani urbanistik këtu ka ndryshuar për të favorizuar krimin e organizuar që do të ndërtojë pallate shumë katëshe, krimin e organizuar dhe faktor krimit të organizuar. I referoni devijimit të Lumbit Lana për të pasur edhe një aspekt më tjetër. Pasi të kemi analizën e plot dhe disa dokumenta shtesë do t'i bëjmë publike. Por edhe një herë ju them që gjithë aferave që ne sot kemi qeveri grabiqare, e cila nuk ka asnjë politikë. Politika e tyre e vetme është vjedhja, politika e vetme e Edi Ramës është vjedhja. Dhe përpos kësaj cinizmi dhe tallja, ka 11 ditë që tallet me studentët, ka 6 javë që tallet me banorët. Ka ardhur koha që shqiptarët ta kuptojnë se e vetmja mundësi për të dhënë fund kësaj situate është bashkimi dhe qëndresa në një protestë kombëtare pa pushim. Ndoshta është pyetje utopike kjo që do të bëj unë tani, por në këto kushte ku le të themi Shqipëria ka dalë nga apatia për të protestuar, mund të kemi një skenar për zgjedhje parakoshme? Duhet t'ju bëj fare të qartë që ne jemi në radhë parë dhe mbi të gjitha ankrat të banorëve dhe për zgjidhjen e halleve të tyre. Ne mbështesim totalisht protestën e studentëve dhe kërkojmë zgjidhjen e halleve dhe problemeve të tyre. Nuk ka opozita absolutisht asnjë nevojë të instrumentalizojë këto protesta për qëllimet e veta, për objektivat e veta politike. Natyrisht, jam i bindur që Edi Rama duhet largohet një orë më parë. Pa largimin e tij, Shqipëria do të vazhdojë të zhytet ditë për ditë mjerim ekonomik dhe në padrejtësi. Padyshim që largimi i tij nuk është zgjidhja. Zgjidhja është ku shqiptarët kanë mundësinë që me votë të zgjedhin dhe të delegojnë përgjegjësinë e qeverisjes të një qeverie ndershme, transparente dhe që u shërben atyre dhe jo xhepave të vet. Zgjedhjet e parakoshme janë zgjedhje që do të jetë vullneti i shprehur në vetë. Nga Unaza për programin dhe strategjinë politike të Partisë Demokratike do të ishte e pandershme në raport me praninë time këtu sot. Padyshim që opozita, Partia Demokratike dhe gjithë aleatët tanë opozitar janë në një fazë të avancuar të formulimit të zgjidhjeve politike afatgjata. Por koha tani është përqendruar në krah tyre banorëve, në krah studentëve dhe për të bërë thirrje gjithë qytetarëve të bashkohen me studentët. Të mos lëm Edi Ramën që kryengritjen studentore që nisi për padrejtësitë në arsim, por që vrau frikën, apatinë dhe ju hapi sytë shqiptarëve ta mbys apo akoma më keq ta përdorë siç donte të përdorte Emiliano Shullazin për zgjedhjet në Universitetin e Tiranës. Ju faleminderit. Faleminderit ju. Faleminderit edhe ty për shqiptin që na vani. Je i mrekullueshëm.